Dokumenti më i rëndësishëm ku bëhen llogaritë e qeverisjes së vendit për vitin 2024 është gati. Ai do të vlejë rreth 7 miliardë euro, shumë kjo e cila do të shpërndahet në qeveri, bashki për sigurime shoqërore, sigurime shëndetësore dhe kompensimin e ishpronarëve. Buxheti projektohet në Ministrinë e Financave si një dokument shumë faqesh, ku llogaritet edhe administrimi i të gjithë strukturave publike, përfshi edhe prodhimin e brendshëm bruto, nivelin e çmimeve, borxhin publik e investimet që duhen bërë në vend. Buxheti i vitit 2024 sugjeron se arka e shtetit do të mbledh 6.45 miliardë euro, shumë e cila rritet në krahasim me këtë vit dhe projekton shpenzime që arrin në 7 miliardë euro. Të gjitha këto para janë pjesë e një pakete që deri në fund të këtij viti do të diskutohen në kuvend, ku disa palë interesi do të kërkojnë më shumë para e të tjerë do të mjaftohen me ato që janë shkruar në letër. Nisur nga retorika e politikës së ditëve të fundit, nga debatet në parlament apo në Komision e Ekonomisë, po dhe nga retorika politike e gjithë 10 vjeçarit të fundit, ndoshta edhe më tej, buxheti çdo viti është konsideruar më i miri se sa i çdo viti para ardhës, është veshur me lule dhe me zbukurimet çdo lloj, por për mua e rëndësishme është se sa zbatohet në praktik, se çfarë impakti sjell në ekonomi dhe se ku realizimi i tij do të konfirmohet në fund të vitit. Pra, kjo periudhë është thjesht një periudhë teorike ku ne shikojmë disa shifra, një relacion të qeverisë ose të majorancës. Nuk ka qeveri që të hartojë një buxhet e ta kritikojë atë. Buxheti i vitit të ardhshëm do të jetë më i madh se këtë vit, më i madh se çdo vit para ardhës dhe sigurisht më i vogël se ai i vitit 2025. Ky rregull matematikor të paktën nuk është thyer asnjëherë që kur financat e shtetit janë shkruar e zeza mbi të bardhë, por realiteti që fsheh apo nxjerr zbuluar ky dokument nuk mund të lexohet një lloj. Buxheti njeh realitetin, kur ju thoni ka një rritje me vitin e kaluar, është një parashikim. Dhe ne do e shohim që ashtu si këtë vit parashikimi do të ulet, do të reduktohet. Buxheti njeh realitetin që rritja e çmimeve do sjellë më shumë të ardhurën buxhetin e shtetit. Buxheti njeh realitetin që kemi rreth 70 milionë euro taksa të reja, të cilat do të dalin kryesisht nga shtresa e mesme, dhe këtu kemi kryesisht profesionistët e lirë që kanë një taksë të re që fillon dhe aplikohet nga fillimi i janarit, dhe buxheti nuk përcakton asnjë prioritet. Në fakt ka qenë praktike e këtyre 10 viteve të qeverisë socialiste ku ne nuk kemi një përmbajtje. Buxheti i vitit 2024 nuk duket aq ambicios në raport me vitet e kaluara. Rritja e të ardhurave duket që është mjaft modeste, me vetëm gati 3.7%, që është asajsisht rritja reale e parashikuar e prodhimit brendshëm kombëtar, por jo rritja nominale. Çka do të thotë pra që nuk është një rritje e fortë krahasimisht me periudhat e tjera historike, ku rritjet e projektuara të buxhetit kanë qenë mbi 7%, 6.5-7%, kjo rritje është gati sa gjysma e rritjeve të projektuara për periudhat e kaluara. Çka do të thotë pra që buxheti nuk ka një ambicie të madhe? Një deklaratë përmbledhëse hap siparin e diskutimit dhe miratimit të buxhetit. Në të, ministri në fuqi i financave vë theksin tek 4 apo 5 prioritete që do të shoqërojnë zhvillimin e ekonomisë vitin e ardhshëm, bazuar mbi nevojat që prodhon koha apo vetë qeverisja në tërësi. Për vitin 2024, fjalimi përmbledhës prek rritjen e pagave në administratë, financimin e forcave të armatosura, rindërtimin pas tërmetit 2019, turizmin dhe fuqizimin e bashkive të cilat marrin një rritje më të madhe fondesh se zakonisht. Pra, ky buxhet do të mbështetet në këto 5 shtylla kryesore. Kur flasim për prioritetet, duhet të shikojmë alokimin në tërësi të buxhetit shtetit. Dhe nëse shikojmë alokimin në tërësi të buxhetit shtetit, shohim që dy fokuset themelore vazhdojnë që të jenë infrastruktura, që merë gati 25 miliard lek investime, gjithmonë flasim për investime, dhe mbrojtja që merë gati 25 miliard lek. Gjithë pjesa tjetër e investimeve janë investime shumë modeste. Fjala vjen
pavarësisht e themi turizmi, por mund tjetë si prioritet, por nga hiç lek, me pak më shumë lek. Kjo nuk do të thotë që e bën realisht një sektor të targetuar dhe me prioritetet më dha. Ti nuk e kupton se qeveria shqiptare ka sot prioritet arsimin, a teknologjinë e informacionit, a ka prioritet infrastrukturën, apo do ndërtoj të themi infrastrukturën në mbështetje të turizmet. Dhe problemi kryesor është edhe me zbatimin e buxhetit, sepse ndërkohë që ne po diskutojmë këtë buxhet i cili është për janarin e vitit të ardhshëm, ne kemi njëkohësisht dhe aktin normativ për buxhetin e këtij viti. Dhe ne shikojmë që nga investimet publike dhe ne ndodhemi në pothuajse në fund vitit, jemi në fillim të nëntorit, janë realizuar 37%. Kështu që kemi një mospërputhje së pari të realitetit që ndodh në teren, të faktit që qeveria është e paaftë të investojë, të shpenzojë, po e ka shumë thjeshtë të vazhdojë të paguajë koncesionet, dhe së dyti të një rritje të përgjithshme të çmimeve dhe taksave që do të formalizohet dhe do të shkojë në buxhet. Muam të rregjë vëmendjen ky 2% i mbrojtjes. E para sepse është një detyre kaherëshme e NATO-s që neve në asnjë lloj rasti dhe në asnjë qeveri nuk e kemi përmbushur. Fakti që këtë vit jepet prioritet tregon që qeveria shikon dhe gjykon që situata në tërësi nuk do jetë ajo e viteve të shkuara, pra po bëhen investime shtesë për mbrojtjen. Gjë e cila në një farë mënyrë duhet na tërheqë vëmendjen, po dhe kam përshtypjen që edhe në vazhdimsi gjatë vitit tjetër kur të ketë rishikimet buxhetit, do marri realisht prapë vëmendje. Buxheti konsideron rritjen e pagave mesatarisht në 900 euro si një prej shtyllave më të rëndësishme, duke caktuar për to një faturë me vlerë 105 milion euro. Kjo ambicie është shfaqur që në fillim të vitit 2023 dhe prek 135.000 të punësuar në të gjithë vendin, të cilët kanë parë një pagë të shtuar rreth 7% këtë vit, ndërsa nga muaj i prilli i vitit të ardhshëm do të marrin shtesë më të lartë, e cila për disa punonjës arrin deri në 30%. Rritja e shpenzimeve publike është projektuar kryesisht të shkojë vetëm në financimin e reformës së pagave, pra pjesa më e madhe, jo pjesa më e madhe, por pothuajse e gjithë rritja e të ardhurave pritet të shkojë për financuar politikën e re të pagave me gati 23 milion miliard lek. Dhe ndërkohë rritjet për sektorët e tjerë të ekonomisë mbeten shumë modest. Për të mos thënë që disa nga sektorët duke që rezultojnë të jenë me rënje. Sot paga mesatare në shtet rezulton 82.000 lek ose 786 euro. Me parat që qeveria dhe bashki do t'japin, objektivi për pagën 900 euro thuaj se është i përmbushur për 36.000 arsimtar, 19.000 punonjës të shëndetësis, 22.000 punonjës me grada dhe gjithë personelin që punon në administrat. Rritja e pagave është përkthyer në më shumë të ardhura nga sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, më shumë të ardhura nga tatimi të ardhurat personale. Dhe rritja e pagës minimale ka qenë barë për punëdhënësit, ka qenë barë njëkohësisht edhe për tatim pagusit, sepse janë rritur efekti i rritjes e pagës është pothuajse zeruar me pagesat shtesë të tatimeve. Dhe nuk është shoqëruar fatkeqësisht me një rritje të pagës në sektorin privat, sepse ky është qëllimi i rritjes së pagës në sektorin publik. Ti ta bësh më kompetitiv atë dhe të përpiqesh që të orientosh dhe pagat në sektorin privat. Po sektori privat nuk ka hapësira, nuk ka mundësi. Kështu që kjo nuk është shoqëruar. E ndërsa pagat shkojnë në një trajektore të fortë në rritje, nuk mund të thuhet e njëta gjë për pensionet. Shpenzimet që planifikohen për këtë zë kushtojnë 73 milion euro, nga të cilat 39 milion do të ndahen për mbrojtjen nga rritja e çmimeve dhe 34 milion si bonus i fund vitit. Patjetër që ka duhet kishte dhe duhet ishte prioritet, sepse kur ne shpenzojmë 210 milion euro vitin tjetër për të rritur pagat e të gjithë administratës, që në fund fundit është gjë pozitive, por që duhet vinte pas rritjes së pagave, ose më mirë pas rritjes së pensioneve, apo si thuash një lloj rritje më shumë se sa indeksimi i pensioneve, sepse dihet në çfarë niveli janë pensionet në Shqipëri, dihet në çfarë
varfërie jetojnë vetë pensionistët dhe përveç asaj janë kategoria e vetme të cilat nuk kanë mundësira të tjera për të shtuar të ardhurat apo për të siguruar jetesën përveç pensionit. Edhe fondi i rindërtimit për përballimin e pasojave të tërmetit të vitit 2019 është i konsiderueshëm vitin e ardhshëm. Procesi për ngritjen e banesave të reja, për ata që i humbën ato 4 vite më parë, do të vazhdoj me 67 milion euro që do të shkojnë për projektet e miratuara dhe të pafinancuara të viteve të mëparshme dhe pjesa e mbetur për projektet e reja. Rindërtimi është një proces kryekëput korruptiv i cili po vërteton atë që opozita ka thënë që në kryetherës. Qeveria shqiptare ka qenë pas që të marrë kredi dhe grante, që u dha në konferencën e donatorëve dhe i ka tenderuar ato, dhe tani është thjesht duke paguar borxhet e viteve të shkuara. Qoftë rindërtimi, qoftë rritja e pagave, janë më shumë përpjekje për të hedhur një hap drejt zgjedhjeve të 2025-s, pra janë synime elektorale. Rindërtimi për mua është zgjatur tej kalendave greke pavarësisht gjithë argumentave që kemi. Bashki do të ndajnë me njëra tjetrën 680 milion euro vitin e ardhshëm. Fondi për këto të fundit zgjarohet me 10% dhe me këto para, ato do të duhet të paguajnë një pjesë të borxheve të prapambetura të trashëguara kryesisht nga mos likuidimi i faturave të energjisë elektrike, e vendimarrjeve gjyqësore, mbrojtjen nga zjarre dhe pagat e punojësve bashkiak. Sot bashkit ndodhen në situatën e tyre më të kufizuar, të cunguar, të decentralizimit. E gjithë transferta e pakushtëzuar, siç e përmendët ju, do të shkojë për rritjen e pagave. Bashkitë nuk e kanë bërë dot rritjen e pagave këtë vit, sepse nuk kanë pasur fondet. Qeveria i ka rritur pagat dhe i ka thënë atyre rritini me të ardhurat e juaja, ndërkohë që ato kanë qenë të paaftë me të ardhurat e veta ti tirisin, sepse vetëm Tirana jep leje ndërtimi që ka të ardhurat, bashkitë e tyre janë praktikisht inekzistente nga pikpamja e investimeve. Dhe kjo rritje që shkon vetëm për pagat nuk do të ketë asnjë impakt në projekte zhvillimore. Sot qeveria shqiptare gjitha projektet në nivel lokal i zhvillon nëpërmjet fondit të zhvillimit. Dhe fondi i zhvillimit shqiptar që kryen të gjitha projektet e qeverisë ka marrë kompetencat e bashkive. Nga 680 milion euro gjithsej, Tirana do të marrë 50 milion euro vitin e ardhshëm, ndjekur nga Durrësi me 19 milion, Elbasani me 15 milion dhe Shkodra me 13.5 milion euro. Ndërkohë më pak para do të marrin bashkit Konispol, Libohov dhe Pustec, përkatësisht 1.3, 1 dhe 0.85 milion euro. Unë e shikoj si një përpjekje të qeverisë për t'ju dhënë ca para dhe pasaj për t'ja u marrë në kompensim të detyrimeve që buxhetet e bashkive kanë, sidomos ndaj enteve shtetërore. Dhe nuk e shikoj as pak si një tentativë për të ndihmuar përkundrazi. Bashkit më shumë çakordohen kur kanë më tepër para në qarkullim dhe fillon i kap ajo dëshira e madhe për të zhvilluar tendera dhe për të shpërndar para dhe atje ku nuk i shkon mendja njerëzve normal. Por gjithsesi e shikoj si një tentativë për t'ju dhënë para të cilat do t'ju merren për të shlyer detyrimet. Bujqësia ka një kontribut të madh në ekonominë shqiptare me 20% të prodhimit të brendshëm bruto. Problemi më i madh që ka sektori sot është braktisja dhe lënia e tokave djerë, ndërkohë që vlerësohet investimi me teknologjinë e kohës. Por edhe pse me ndikim të madh në ekonomi, bujqësia nuk është një fjalë kyçe në projekt buxhet. Bujqësia dhe industria agroturizmi duhet të jenë sektor prioritar. Në fakt, ne nuk e dimë në fakt se çfarë do ndodhë gjatë vitit të ardhshëm, sepse pjesa më e rëndësishme e financimit për zhvillimin rural për bujqësinë, mbështetje për prodhim bujqësor, kanë ardhur përmes fondeve të IPARD-it, pra programeve të instrumentit para nderimit të Bashkimit Evropian për zhvillimin rural. Dhe ne dim të gjithë që këto financime tashmë janë të mbyllura dhe nuk e dim nëse do të bëhen në një ditë aktive apo jo. Sot bujqësia do kishte nevojë për të rishikuar mënyrën se si funksionon pagesa të VSH-s, se si funksionon rimbursimi, se si paguhet blerësi dhe shitësi, skemat e subvencionimit në bujqësi. Ndërkohë që ajo që ju përmendni prek një grup të vogël blegtorësh, të cilët sigurisht që mund të përfitojnë nga kjo gjë, por nuk e kanë atë thelbin e problemit tyre.
Investimet do të rriten në 1.2 miliard euro nga 1 miliard që u caktuan këtë vit. Nga ky fond për rrugët dhe infrastrukturën në tërësi, do të paguhen 452 milion euro. Unaza e madhe e Tiranës, aksi Elbasan-Qafthan, tuneli i Llogaras dhe zgjerimi autostradës Tiran-Durrës janë disa nga prioritetet për vitin që vjen. Pjesë e investimit do të jenë dhe hekurudhat Vorhani-Hotit dhe Tiran-Durrës, ndërsa janë në shqyrtim 5 ofertat për hartimin e studimit të fizibilitetit për linjën e re Durrës-Prishtinë. E rëndësishme është se sa do realizohen investimet dhe jo se sa parashikohen në projekt buxhet, sepse keneve gjithmonë ngërë që është realizimi i investimeve, ndërkohë që sfida më e madhe është pikërisht ekonomia në tërësi gjatë vitit. Mënyra se si ti do të çosh këto para në investime dhe se si ato do të realizohen, do të plotësojnë objektivat e tyre. Paralelisht do të financohen edhe kontratat koncesionare për aksin Orikum-Dukat, rrugën e Arbrit dhe rrugën e Kombit. Këto tre rrugë qëndrojnë në listën e 11 kontratave koncesionare aktive, përfshi edhe skanimin në Dogana, kontratat në shëndetësi dhe inceneratorin dhe arsimin në Tiranë. Të gjitha këto PPP në vitin 2024 do të marrin 137 milion euro. Do të vazhdojnë që të mbështeten kontratat e partneritetit publik-privat, përfshirë dhe kontratat e inceneratorëve, të cilat janë çështje e debatit më publik, por edhe njëherë tipari më themelor mbetet shtimi i investime për politikën e pagave. Ndërkohë që është investimet kapitale në fakt gjatë vitit 2024 do të jenë 8.6 miliardë më pak se sa viti aktual. Pra ne reduktojmë investimet kapitale në 8.6 miliard lek dhe kemi shtuar fondin e paga me gati 23 miliard lek. Kështu që kjo është edhe risia më themelore se tipari më i veçantë i këtij buxheti në raport me gjithë buxhetet e periudhave kaluara. Vazhdimi i kontratave aktuale të PPP-ve, të cilat në 80% të rasteve janë atakuar si korruptive, janë pranuar nga qeveria, nga administrata, nga organet e gjyqësorit si investime me shumë probleme, unë mendoj që duhet kishin pasur një lloj rrudhje. Pavarësisht argumentave të kahershëm që jepen në çdo nivel të qeverisës që janë të domosdoshme për të bërë këto sepse do mbyteshim nga plerat, do vdisnim rrugëve nëse s'do bënim check-upin, unë mendoj që janë thjesht propagandë dhe këto parat çohen aty sepse janë parashikuar për të vajtur aty dhe duhet të realizojnë disa objektiva ekstra buxhetor. Qeveria i është rikthyer edhe projektit për ndërtimin e aeroportit të Sarandës, si një prej 6 kontratave që pritet të lidhen me partneritet publik-privat, ndërsa 5 të tjerat përfshin ndërtimin e 3 akseve të korridorit blu dhe 8 shkollave në kryeqytet. Qeveria shqiptare ka dy momente ku i prezanton këtu në buxhet PPP. Momenti i parë është kur kemi një prezantim të detyrimeve aktuale dhe është një tabelë me rreth 10 projekte ku janë inceneratorët, ku është rruga e Arbrit dhe projekte tjera që janë në proces dhe ka një tabelë për projekte të ardhshme. Unë duhet të kujtoj që besoj qytetarët e kanë harruar tashmë, po besoj që ju e mbani mend që Bashkia e Tiranës vendos një taksë për infrastrukturën e arsim, e cila paguhet edhe sot e kësaj dite, ndërkohë që po jep shkollat me koncesion, sepse i ka dhënë një grup shkollash me koncesion që po paguhen. Dhe ky akt i vendosjes në mënyrë specifike të shkollave për dhënë me koncesion, kur ti e mbledh një taksë nga qytetarët pikërisht për këtë shërbim, është tërësisht korruptiv. Kam përshtypjen që Shqipëria është vendi me numrin më të madh të kontratave të partneritetit publik-privat. Disa raporte që janë bërë deri tashmë dhe studime që janë bërë qoftë nga ekspert bankës botërore, por edhe studimet bëra nga studios pavarur, kanë treguar që Shqipëria është vendi me nivelin më të me shkallën më të lartë të rrezikut sa i takon këtyre kontratave, pra implike rreziqe buxhetore që paraqesin ata për financat publike. Së treti, raporti i fundit i Fondit Monetar Ndërkombëtar që sapo u bë tani në misionin e javës fundit, edhe ata gjithashtu kanë ngritur të njëjtin shqetësim që procesi i shpalljes së kontratave të partnerit publik-privat duhet të integrohet në kuadrin e investimeve publike në tërësi. Pra nuk mundet kontratat e partneritetit publik-privat të dalin gjatë vitit sipas interesave të X apo të Y individ.
Paketa e re fiskale për 2024 vjen me disa ndryshime, të cilat sugjerojnë rritje të ardhurave në arkën e shtetit dhe rregullime në disa sektor. Disa prej tyre, si bastet sportive apo tatimi i profesioneve të lira, janë pasqyruar rishtas me reformën fiskale që ka ndodhur gjatë këtij viti. Në projekt buxhet dhe në paketën fiskale është parashikuar që do ketë rritje të ardhurave nga rritja e taksave, duke filluar nga të vetë punësuarit e deri tek lërat e fatit apo kategoritë të tjera të bizneseve, të cilët do t'i nështrohen, siç është taksa e karbonit, do t'i nështrohen rritjes detyrimeve fiskale. Buxhetin e vitit 2024 janë parashikuar rreth 25 miliard lek më shumë, pra do të arktohen rreth 25 miliard lek më shumë, të cilat vinë kryesisht duhet thënë nga ndryshimet fiskale që janë bërë, të cilat për të vërtetës nuk është se kanë qenë shumë thelbësore krahasuar me periudhat e kaluara. Mos harrojmë që pjesa më e madhe e reformës fiskale është kryer gjatë këtij viti, sepse kemi patur eliminimin e përjashtimeve nga TVSH-ja, kemi patur përfshirjen e profesioneve të lira, kemi patur reformën e taksës së pronës, pra pjesa më e rëndësishme e reformës fiskale ka ndodhur gjatë këtij viti. Taksat që ndryshojnë vitin e ardhshëm prekin akcizën, politikën e klimës dhe blegtorinë. Me rekomandim të Bashkimit Evropian do të vendoset një taks për industrinë e hekurit, çimentos dhe prodhimit të ferrokromit për emetimet e karbonit në mjedis. Këto kompani që përdorin qymyrin si lëndë të parë, paguajnë vetëm 3 lek për kilogram si taks karboni dhe përcaktohet që kjo taks të rritet gradualisht për të pesfishuar në vitin 2030. Ndërkohë në blegtori, qeveria synon të përjashtojë nga taksat importin e mëshqerave dhe insekteve, ku përfshihen edhe bletët. Kjo politik synon rritjen e krerëve në vend, zhvillimin e sektorit të bletarisë dhe stimulimin e prodhimit bio. Ka disa përjashtime modeste që janë bërë kryesisht për një numër shumë kufizuar prodhues bujqësore, për blektorale në fakt, me qëllim që stimulohet blektoria, por që nuk përbëjnë në një impakt të rëndësishëm buxhetor, kështu që duhen quajtur ndryshime kozmetike. Dhe kjo mendoj që është edhe arsyeja kryesore që pse është parashikuar që të ardhurat të rriten në mënyrë shumë modeste. Por në qoftë se shikojmë raport me GDP, në fakt të ardhurat do të bijen, sepse në të ardhurat e parashikuar për vitin 2023 zën 28.1% prodhimit brendshëm dhe taksat që pritet të realizohen vitin e ardhshëm do të jenë vetëm gati 27.7% GDP-së. Sot ka nevojë për një stimul fiskal i cili lidhet me së pari konsumin dhe së dyti me stimul për shtresën e mesme. Sot ka nevojë për të eliminuar gjithë përjashtimet nga taksat. Ka 13 përjashtime nga taksat që janë në vlerën e 5% të produktit brendshëm bruto. Përmenda pak më përpara turizmin. Pse duhet një hotel i madh në breg të detit me 5 yje të ketë favore fiskale, taksa infrastrukturës, TVSH-ja, tatimi mbi të ardhurat, tatimi mbi fitimin, ndërkohë që bizneset e vogla paguajnë TVSH-n, paguajnë çdo lloj takse tjetër dhe kanë njëkohësisht konkurrencë nga këto hotele që mund të ofrojnë çmime më të ulta. Kjo diferencë në taksa, kjo është përveç se korruptive, po kjo e pengon zhvillimin e një sektori. Tek akciza e karburanteve dhe pijeve alkolike, qeveria ka vendosur tavan 1.5% në rritjen dyvjeçare të akcizave, e cila ishte e lidhur direkt me normën e inflacionit. Pra, akciza e naftës, birrës dhe verës nuk do të rritet me 11%, sa rezultoi inflacioni 2022-2023, por shtesa do të jetë 1.5%. Me një shembull të thjeshtë, nëse akciza e karburantit sot paguhet 38 lek, nesër ajo do të bëhet 38.6 lek dhe jo 42, sa e përcaktonte ligji. Kjo është pozitive, sepse realisht synon që të ndaloj ndikimet inflacioniste në rritjen e akcizës dhe mendoj që në një farë mënyrë favorizon edhe bizneset, por është shumë pak në raport me situatën që po kalohet dhe me pritshmërit që bizneset kanë në raport me vitin e ardhshëm nga ndihma e qeverisë ose nga lehtësirat infrastrukturore që presin. Vitin e ardhshëm do të ndodhin reforma të vogla pjesore që kanë të bëjnë me detyrimin ligjor të indeksimit të aksizës, fjala vjen, i cili është një përmirësim në ligjin aktual, sepse detyrimi ligjor nën kupton që aksiza duhet të indeksohet me nivelin e inflacionit,
por duke jetuar në një ambient makroekonomik me nivel tepër të lartë inflacioni, është vendosur kufizimi që indeksimet mos jetë më shumë se 1.5%. Dhe kjo është një gjë pozitive. Buxheti është kushtetuta që orienton përdorimin e parave të një shteti. Ato i mban, i mble dhe i shpërndan qeveria sipas planit, forcës dhe mundësisë që ka. Jo të gjithë bien dakord me mënyrën se si harxohen këto para, dhe për këtë u jepet mundësi për të diskutuar dhe për të ankuar gjithkujt që merr pjesë nga këto para, edhe opozitës. Dhe me rishpërndarjen e tyre, sërish do të ketë pakënaqësi.